S'dash të akaj, Pa, një, po ti, e po mos më thuj mu s'din çka fol, ti këshire gojën tonë, vlla, mu mos më këshire gojën tem. Kur je nxehtë, qaq. Po dukna që jem nxeha? Po normal se të ka thonë diçka që s'du të me thonë. Po jo more vlla, se unë s'jam nxeh me to, jam nxeh me ty, po jam nxeh me ty. Po je nxeh pra, a pe qe? Ju pra Grace. A pe qe, jo po a pe she. Po Grace, një sekund. Kjo është interesant more vlla. Bojari po thot, edhe nga pikëpamja jeme, në qoftë se e thot kështu, ka të në drejtat me thonë. Para këtë popullit o vlla, unë s'di që do në kjo mu. Mozes do e marrë, ku di unë, një moment tjetër, veç që do i tha Mozja ke fut kot. Po vlla, të është i... Aja apet nxirret, sepse shpirti dhe zemra, edhe dreqi që më pushtoi në ato momente. Ajo është punë qëndrimit, ajo punë qëndrimit. Po de, po de. Si S'ko lidhje, po se ko sefte, a din sa ofendimin ma ka thonë prej qena hina kështu mrena, shumë mirë e din, se i keni vetë me vesh. Pra, po. Prandaj kur ju shifsha kështu, s'merrsha vesh. Qysh? Mu qashtu më ka Veç pak se tha diçka gallesha. A bën edhe njëra gallesh se nuk të ndëgju? A gallesh? Veç pak. Çka the bra gallesh se nuk të nejtëm? Nejse. S'pe përsërit. Aha, ajo, ta goj. Edhe qështu, krejt e kemë drejtën tonë kur me fol, kur mos me unë veç s'kom qef me më kontrollu kurkush. Edhe ti pe fillimit ke dosht me më pra, po kontrollu ti ke kalu, ke kalu në këtë periudhë që me i thonë gjana troç, si ai që i po, ka majt gjithmonë. Po vlla, troç që i kom thonë, po, troç ku mi thonë, o zotni. O zotni, më lën të flas jam tu fol, mandej unë po të nejt ty. Me shumë qetësi po ta them, me shumë respekt. Me shumë qetësi. Me shumë qetësi e respekt, po të tham që ti ke kalu qysh se ki hi për atë personin që Mozes i rrin gjithmonë e nuk i thot kurgjo. Kjo e kam po unë. Nuk kam thonë gjo, se unë me ty s'kena probleme. Jo, mo vlla, unë shoh punën teme, nuk shoh punën. Qatë kur ka bo po gabim, ka bo gabim me Sanin i ka thonë, ta dolin prime që të kum thonë, i kum thonë. Unë e prap, vazhdon i kap nu me mu, kry, këtë nervoz që e thot ajo, që ja thot kësaj, mundohet me ma qitë mu, njëri duhet mi thonë gjana si që janë edhe tjetri duhet mi kap. jam këto. Po një atë Qaq, unë e di kur e tham. Ti tu e thonë që mu Mimoza më ka bo nervoz me atë llaf që ma ka thonë. I saj edhe Grese në ka shaj, që ka lënë gja pa i sha, më edhe Gresa me të ishtu ka kenë. Jo, s'po të pështy, more që e të foli. Ma shumë e frymën në më pështy, po s'ko lidhje. Unë, o leve lingam. Unë nuk jam bu nervoz me Mimozën pse mua ajo ma thot një fjalë ofenduese, se unë këtë prej gjithë secilit e pras. A je tu më kuptu? Mirë, more. Mirë po kur Ku e din ti që s'mujnë me thonë? Kur ti pozicionohesh dikun te unë. Edhe unë ju me prit mu që me nxeh situatën mi qit benzin flokës. A pozicionu te te atë Moza tash se ti s'po. Mimozën i tro. Po thua, apet. Ai gori e ka po me mua, po i ka vlla se ti s'ka ke kërka për me fol. Po ti jam jam ti fundja nuk më ngan. Çaq. S'po du me fol hiq, pra. Hajt, fol, fol nonsens, pra. Si bu. Që mu s'më duket, e unë e thëmë para publiku që i bën gabim. Kështu që e po. thëmë edhe te Agaj kur të shkoj, e thëmë edhe para ftyrës Gresës edhe para... Qëre, kem në shtrit, edhe tha, tha buja, tha hajde pja nisëm, tha pi kallzojnë ato ondrra, po. Ondrrat e këqija dhe ondrrat e mira. Edhe ja nisëm të i kallzu, edhe tani mu m'ra n'men edhe një, tha prit ren, okej, se me drejtë e pa se e kallzova një. Erdh puna te buja dhe ja nisi tu kallzu, edhe na tani ja nisëm me bo hajgare burrë, se na ça kena me bo këtu mrena, mu me die from being bored, jo ty be kurrë. Ja nisi, po jo tani. Edhe, ja nisi buja. It's too late to We are bored to die. Ja, jam porda jam. I'm too old to die young. Edhe, jo, ajo u prek se na, ajo menojke që na ty po të përkeshëm, a realisht na ishëm të kesh të gjithë së bashku. Edhe u qua ajo, Ju kuçkat e vogla i hypi shnet, i hypi përmi ulës me kom, e shkeli, edhe mu ma bëjka po dënë, tha ta dhonë, jo, kuçkat e vogla, edhe na i kopi pijamat shërke me na desh, edhe unë s'dish tani me reagu, tani apet kuçka, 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 u qartë, o di krejt, buja si tha sen. Edhe une, it's okay, tu kesh, holoro dhe hajt. Erdhe Odi u qartë krejt, u qartë dhe i liri. Edhe, po mi lyp buja papuqet. Edhe i thash jo, vlla. Qa ti thonë, vlla, ken të folë Easy, pse, se për deri sa ti i rrin me të, ti ke mujt me nalja, po më kupton. Po s'deshte, se s'ke dasht me djeg. E. Ne kom stilin tjetër. Edhe ti rri atë, a unë e ha bari, a unë s'ha bari, vlla. A i tha t'ju diçka Unë të kopi Po çka kom i thonë, moj Vanis? Qa mi thonë? Unë i thash tash... Ke bo pa gabim për Odin që ke thonë atë. Në fillim. Unë e kuptoj tensionin e kësaj, se do m'ja thonë qato, po unë e kopi njërin veç edhe ja thonë. Qatë stil e ka më. Po ideja është që ka raste kaq flagrante. Me të se sa të tjerët. Për shembull, sa edhe unë, a kupton, po mirë ma, ti, në një në anë, ky thot, Nuk jam i detyruar me i thonë gjë në atë moment. Në atë Mund ta moment. kuptoj. Por, Mal që do i për tham, mendimin edhe tem, unë para zam, se se kaq edhe unë e kom flagrante qik. sa s'ke si Hiq pa e pa unë këto. Ja, po kështu. A po kupton? Ama, a dim pse unë ja bëj këtë diskutim? Se kur u hiq të mrena, u hi me sakic. E ma ka bu motra jam, motra jam. Që lolololololo, me krejt njerëzit kush mu ka kap mu, me krejt e ka qu luft. Edhe në fund, ku desh, unë nuk po thom me fol, me qërtu, me qetësu, për mos me leon me eskalu. Se bani, veç nejti. Jo, prit. Edhe për me nejti me këqyr, mos tani në dhonë rri e këqyri. Po, Rre, fale rrujvu. Se je nxehtë, kur Fale je nxehtë, rrujvu. s'din as qa fol, po Ani, vazhdo. qysh, dhja qa foli? Po, unë e ti. Mu kom ka zënë zi qa foli, a? Ti po më thu mu që në zi qka foli? Jo, veç ti që ta me mu që e të Ue, Po, normal, ej, se s'din one qa nuk po fol. desha qa po foli, Qysh e o, kam a ver, a jeni të një, As unë qa jem të një s'mund edhe ma ne. kallzon ti, as kush. Qaq, e di unë e vetë qa foli. Sa let ishte, po rrëke këto me i motër se ka dezhish me ti Indrin e Vanesën. Nuk. Ne, u, po thonë shumë tak, shi, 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 shi. Nuk e që për Po, që pa tjetër që po, Po iki, po i zemra. Bye bye. Natën e mirë Heri. Bye bye. Hajde ti, kur dush, kur ta do qefi. Ti je i mirë pritur. Ama një cigare. Po qa dush, Deka. qa të do zemër. Ma je davvero e. Ja, mu e di si Ti e më duhet, po se kapin. them do se më qisin, se mu më qisin. Ja. Ma se thuj, moje. Po, ë? Imagjino të kisha fut me vërtet mbalt. Ua borën, a? Like that. Erdhë me Herin se i tha kjo tha qa po vjen ta këtu tha se kompania jote është e padëshiruar me Kush i këtë. tha? I tha Blerina. A, pra ne na thirr Po, ne. edhe i thash tash atë pret tash se. Tash të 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 Ama një shkrims. E jam ma burë qenë të sene, ani ajo, edhe i thash atina Heri, thash unë e Saniva, thash, Po, e duke më të pëlqen foli, tash. inteligenca të një femën, tha po, thash po këtë se ki vllau. Edhe ma po një e di, kesh, i tha e di. E, fillun për para këto të dyja dhe i thoshte, po mirë, mos u merr me, se ajo tha, merru me ato moshës tate. I tha, pse s'merresh me këto me moshës? Edhe unë këtu, si që, Ua. Ua, me ma. Sa lef, sa lef. Blerin, unë shoh Henrin te klipi i them Indrit Blerina s'ka për ta, s'është në shijet e Blerinës. oh, E direkt mbas Po asaj ju- del Blerina ju që thotë, Arban, Jo, po jena në rregull, jam okej. Po jo, po mos me E soni ofendu se tu. Blerina nuk është ofenduese. Se tani se jemi. Nuk bën, nuk bën, s'bën. s'bën. Mu prek, jemi. Faleminderit. S'bën as ti mi dhonë diçka. As me shkëmby. Jo. Jo, më jam të e Mos me zerë. shkëmby sene, s'guxojna. Po e pim bashkë. Na kam një për Indrin, e di që Gresa s'do. Jo, me këtë Jo, që kam akoma. faleminderit shumë. E di që s'do, Jo, po se për du, se du. këta. Jo, në që dheze kam, u kry Po, vashka. kry, hajde. Vazhdoni. A ta kallzova skenën? A jo, Indrit ja kallzova. Si vjen? Qa to? A, po, për Mozën. Po tha, më tha që i kishte pa Edhe neve thonë. na ka thënë. A, mua, jo, burri Nidës dhe jot. së I kishte pa thonë një Është, një more, oj, mi ka ko pijamat more për me mi desh. Po, qa, si Po qa, ndodhi? si e skaloj? Si e skaloj? Po. Hajde, Isor, hajde, se u bu interesant. Tjerë, po. Po burma, po e, kur i ti s'din gjo, se njif jo. Coming, Kur i iki, i ike, burr. Qa po pume? coming. Me sonin dola, unë i thash, më pyetën mua atë, të pyeta gaj o Në vlla. një organ. Unë veç më qartin pse du të më pyet mu për çdo sen. Nuk mundet pra. Na tha kuqka. Edhe më nu më na desh. Po ti supporton këto sene, se është mimoza. qa, Pa tjetër që po. pa tjetër që po, po me ty këto muhabete si bëj fare, se të janë llafe që i ke qitë dhe ti nga goja, kështu që. Jo, unë s'kam ofendu ashtë. Mund Unë t'kam kallzu çka je, jo hiç ma shumë as ma pak. Qa jam, mos më tregon do të Po, po, jo e ke kallzu ti valloj mas mirë ti. Qa jam unë. Ki qefti më mirë me njerëz që janë ma të vogël se ti, se ata që janë me ty s'ta kuptojnë. Ha? Po, dhe jo, Gresa, pa e zotin merru me moshatarët e tu. Po edhe ti merru me moshatorët e tua. Po, Nuk nga sjellin asnjë gjë. po, S'lejohet. Po. gjithçka. Pa Po tjetër, me ty jo, pa tjetër. Shko merru me naj qeft se që aty e kiti. me çifte, Po, që aty e kiti. Ma shumë Me cila kapacitet s'ki. Po dhe me cila qifte, me që ata që pinzit. Qa që ki kapacitet, qa që bën. Qa me thonë? Si të thosh ti ashtu është. Ti je mendje këtu. The brain. Je ti. Unë, Kështu që, po, po, pa tjetër që po. qa të thosh ti, si të thosh ti. Po, që ashtu. Ti zakonisht senet që janë në të disfavorshme për ty, ti nuk i diskuton. Jo, gjë. Si të thosh, po, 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 ti ke Po jo, po, drejt. janë, shyqyr kena kamera. Po, po, jo, jo, ti- kur i flet ti, i shohim. Kamerat kur flasun, i ndezin. Pse erdhët? Hm? Pse erdhët? Po që? Nuk jeni të ftuar. Jo, ti po. Ti po. Jo, jo, ti po, ti po. Ti, Ti, ti po. ti, ti po. Shokët e tu janë brenda duke Pastaj fjetur, këtu ka, kështu që këtu ka dhe për njerëz mua tjerë. nuk je mirë Si pritur. vetëm ti këtu. Po Për punë mua mua dhe nuk je fort. mirë pritur, kështu që do të Punë mua dhe fort. se shumë s'jam bukur. mirë Atë rri pritur aty, edhe po provokime na ne nuk ke. Edhe Jo kështu që tash po prime-in e mundohet me radhës shko kap ani me ja tjetër. me ja shpërlo trunin këtij Po, me atë jo prime, që ka ka ardhur prime, Henrit. E ai kuku. Mos më flit fare, të lutem. 11 prime, Nuk ka nevojë Henrit, për Henrit, Edhe i ke sa kap dëgjova dosën unë mirë, ke të intereson një femën që ka ashtu siç e ke, inteligencë. Kështu që je në rregull. E, Kështu që e po të aty lutem, nuk e largo. gjen. ka mundësi. Nuk Vjen. je mirë, mirë, nuk je mirë E, pritur, po nuk e di shyqyr. çfarë fytyre ke, po punë. Se di çfarë fytyre ke. Po Punë po e me tregon, jashtë që kështu që. kam. Cilën fytyrë? E pra. Cilën? O Indri dhe Vanessa, a po vini pak me ne këtu me neve, se kompania juaj është gjithmonë e dëshiruar. Edhe ti moj hajde? Hajde. Ti si krye fermere e ki derën që e gjithmonë. Po jo me ordh me hi mrena, se veç edhe te po na mungon. Ata shokët e mi janë brenda. Jo, nuk lejohet, nuk lejohet. Jo, dy shokëm shumë Më nga larg. Gjoni. Për ty thash është drejt, kjo është ti së mërtan. Që na ka thonë, që na ka thonë, thash për ty thash është drejt, thash se ti së mërtan. Edhe veç më tha, po, ti tha, ti tha, ti tha, më thonë, se thash, po, të kom thonë ty sene veç të vërteta, thash, nuk e ti, thash, për që ma kushti. Edhe, ai erni veç më qërke, edhe pja po më lerina, tha, për çka i erdhe njerë, tha, se s'po të kom. Tha, i tha Blerina, tha, kompania jote është e padëshirueshme. Tha, o, tha, se ty kom me të vetën e. Tha, s'di çka nisi të fol edhe ju kthej atina Heni, thash, o vlla, thash, për ty dul në klip e kallzum për ty që ty po po deshën një femër që është inteligjente. Greta. Nesër. Të lutem. Po të flej. E kam fol të vesh, Foli, foli me Që ulë. kena me të lodhë në studio. S'ko ligjë në studio, la ma mirë se i kam me të thonë sot. Po se tani si kallzoj që është nesër. Si I thash, thash, ti, thash, niva që po po deshën një femër që është inteligjente. Tha, po, po, thash, po këtë se gjenë, o vlla. E, t'ja nisin, kish, tha, e di. Edhe i thash, tha, edhe kjo bura të fol me Bleri, po Blerina po ma vëna, kjo fara, bura po ma vëna, merë tha me dikën tha që është i moshës tone. Thash, po te thash, ki qef, thash me nejt, thash me të moshës teme. Thash, po që thash, marru me dikën, thash, që është me moshë tone, bro. Thash, po atë që ka thash, që thash ta gjoj zgjidhjen. Indri, Vanessa, hajde një pak, hajde një, se kompania ju është gjithmonë e mirë pritur. U quna tha për më orë, veç kure, ja boni kja, hajde heni, thash, që thash sa e thjesht të koni Blerin. A, pelosja, ja, s'pat që me thonë, mo veqici. Si normal, që të ka kap me të. Heq bre, që tash mu, kejt. Jalla shofer, jalla, ku jetë në i shkue. S'de njeri për që orë, mikrofonin nuk e ki për sy, e ki për gry. Pse në në të Aj, më në fotja, edhe me bujën një për lanë. Një gjumë. A, Një gjumë. qysh? Një gjumë. Me mikrofon. Po jo, nuk është veç puna që jo gjumë, po unë e vlla, nuk po të marr vesh. Tani kjo po më thotë mu ti po do më kontrollu. Ai po talla që e të volë. Çfarë kontrollu më? Je po ne me këtë make-up. Po qa me bo tash flej. O, për Emil. Me konë kot. kundër për pjesë diferencës moshës. Jo, e di pse? Nëse kishin qenë kundër, mendoj i kishin thënë produksionit e unë do isha jashtë. Ama, Ama ai është shumë i ri në krya. Po pra. Shumë është i mirë, mashallah, zoti e rujt. U kon njëri po shumë Ama s'ka të thot, edhe unë për shembull. Edhe sa në më falke, edhe pse s'e kam një vlla, po ti qysh e ngojsha. Po. Nuk edhe s'e shoh si problem. Ka një herë, kur më ne kemi që të më e mja kopë kjo, pak mja shkuri. E di, e di. Mi thonë, më se më në më që të se jam nervoz. Gresa, edhe jam shumë, Gresa, edhe kam dhe duar. Oj, Gresa. Ja o zemrën. Të dua, Pepe nuk. Po që ki shka dhe ti të zjarme si e mërdhi. Të dua të dashurej, se po hi këto... Love you. Në kote ecë. Puq, puq, kalofshimi. Mos e lja kërkon, mu shtret e krevoti jam edhe ju. Jo, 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 jo. E, puq. Oh, më mirë. Plak zoti. O, si ke poti ma të fortë. Erdhë Malbora, me që djallin e ri. Pse tha ty kom me t'vet, tha është mosat, tha brenda tha e ki shoqën, edhe i tha është është në ka po po e ti shmi që mund të qërke. S'marrin vesh, po prindrit që janë jashtë e i shofin këto gjëra i prekin shumë. Edhe thoja prindrit e mi, prindrit e Indrit, si po e shofin, ai vetë po thoshte që si po e shef mami, si po e shef papi. Edhe pata një çlirim, se nëse ajo thotë që ma jep një shenjë që ajo është e lumtur për këtë gjë, më bën të kuptoj që edhe prindrit e mi e shohin një lloj. Nej, po, edhe besoj që kanë kontaktu mes veti. Edhe ndoshta, ndoshta. Besoj, besoj se e keni qu tjetër nivel. Nja keni nis me guha me sene, veç më zbëni sene dhe më zbëni. Jo, ja, jo, ja. Jo, jo. Jo, jo. Kur të nina grevetin, ngec, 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 no, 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 no. Të ordha ta me kjeve, hajde se erdhe me morë nusën, ja bu një kërë. Jo, jo, vjen babi. Niva që i kishit të drumi që. Kush Vanessa? Vanessa? Jo, Zemra. Shiqër, shiqër. Shumë u kënaqa. Inshallah veç. Edhe Indri e ka pas shumë nevojë. Indri shumë u qetësu peqin e mu kejt bashkë. A e pe? Jo. Jo, veç tash prej mamit, mm. po edhe kështu. Në përgjithësi, po, se është, lir, është çliruar, është qetësuar. E ka lënë vetën mull shumë. Mm -hmm. Se unë e menoj që lidhjen që e ka pas, e ka bu shumë konfuz në mm, vendimet që i ka marrë, se unë e besoj që Indri, edhe pse s'kena fol, nështë aq shumë, mendoj që kjo i ka provu jo 100%, po 800% seneve për me funksionu, Normal. edhe në fund ja ka lënë fajin vetit pse ai sen nuk ka funksionu. Për që ata unë e menoj që kjo tërhek, apo më kupton, se e ka lënë një person konfuz, se njerëzit që janë viktima shkojnë te psikologu, nuk shkon ai i smuti. Nuk shkon. Ndaj them, unë e kam thënë besoja tek pëlqimi, besoj te lëmshi, sepse s'është e thjeshtë. Dhe do me thënë, Të futem në, kur futesha gjithmonë në lëkurën e tij edhe mendoja, thoja, po ka pa atë situatën aty jashtë, sido që të jetë puna, nuk është thjesht një lidhje që ti e ndërpret dhe i thua hajt tung. Është, po, edhe i mendon ca gjëra shumë, unë nga ana tjetër që isha akoma e ngarkuar edhe hyja me atë dëshirën për siguri, rr, ama ai ka pas shumë nevojë për këtë gjënë. Shumë, shumë ka pas nevojë. Edhe jam kënaqur aq shumë që i ka ardhë dhe çuni. Do me thënë video, eh, audio, edhe mami, edhe ajo ja dha atë forcën që jepi, edhe e ka pas nevojë se e, e pash dy prime, për shembull që është i kanë thënë ti kështu ti ashtu, ka pas edhe njerëz tu në shtëpi që kanë thënë, kanë fol, edhe ai shumë emocional, edhe kanë ndikuar shumë, ndaj them që e ka pas shumë nevojë. Menon që e printe tu Pra, e keni gjetë njëri po, tjetrin. po, qashtu. Shka po pak me mu, se s'bënë bashkë me Qashtu, qashtu. Horni për thes. Qashtu është, qashtu është. Rri, bo qa dush. Nëse, unë jam kurioz me ndinj këtë djalin e ri. Mos bani putnja gjumë, Po more po Nesër. gjëm, po po. me Mirë, se qetësi. cili mon përgjithësi për fjalë që ja tha dikuj që ashtë kur i thëm, unë tek i thëm, s'ka nevojë me mësu kurkush se i kom 33 vjet, e kom tre fëmijë të shtëpia, qaq. Përfundon Po ky mërë burti muhabet. e keni edhe donën që ka thonë më ka rrok shkelem një llaft nuk ja ke thonë mimuzës. Qa ku Një me llaft ja ke thonë, thonë. o vlla, se qa pat me mua, o vlla. A ti do me thonë donë me nejt indiferent prej Pej situatave kurkuj në heq, s'du mu E, ndikuj. o, di e ka Edhe ta dashur të thëm, vllashka. ja thëm, ja thëm kuj na dushun e ku Po, dushun. I thëshë mimuzës mirë ja ke Qa ashtu, jo, si kum Po, thonë mirë, ja po, vëllai, po, mos po, thuj sene ani, që si kum ani, thonë. ani, Mos ani. shto sene, mos shpik. Ani, ani. Mos shpik se ti po Ani, shpik ka ani. njerë. Kur je nervoz. Kur je nervoz, nervozën, Unë nuk shpike. Ta kuptoj Nuk shpike, që vete tensionin ton, Kingin a qash. shpike ne. le Kingin, s'mundem, vend vet, fol me E, Kingin po shkaj e tua. te zjarmi. Kur Okej. dush flas. Bibi, Oh, des për ty. Ikë se po kapin e bronkopulmonit tu jashtë. Qysh? Po ti zojtë si, sa mirë, që jam. Kisha nevojë se i thash Sarës mos. Jashtë, to jashtë perceptuar kjo që ja, si, se E ke që goca, time piguje se jam të doshtë tjetër. Qa? se gocat është dihet para gjykimi, gjykimi edhe mendoja prindrit e mi normal gjithmonë, po po mendoja, thash, prindrit e Indrit, a e duan këtë gjë, a duket çuditshëm. Normal që Si e po e dojnë lumturinë e mendoj. djalit vet, o i Edhe vanis. e, di si më duk si kur kishte ardhur mami im aty. Më gëzova shumë, më kënaqa shumë. Edhe sot po e flisnim te lavanderia, i thash mendojnë që të kanë përgatit diçka, edhe tha jo, më tha s- O, tha, zemra! tha jo, tha e, e, Qysh ka ngote villa? Shpirti. Shpirti, ama dhe mami e di sa e mirë. Sa e mirë, sa e qetë edhe sa me energji shumë të mirë më ka dhënë Shumë. shumë. Indri pa të fol kështu për... Edhe i vujtën, edhe nuk e besoj që e ka posa njëri qëto nga që e ka dashtë. Kështu që çdo prind e dën lumturinë e fëmijës vet. Normal. Edhe e dën tjetrin kur ja dën fëmijën e E vet. di. E di po, Se nuk ndodh gjithë. mendoj, e di po, ndaj mendoj, kisha frikë si perceptohet që ja jashtë, a si po, se prindrit ndikohen, se prindrit si janë sa, si ne, sa ne si janë mësuar me rrjetet sociale, me komente, ke parasysh? Edhe ne brenda për shembull nuk di.